Përshëndetje, kjo recetë e petullave jam e sigurt që do të pëlqejë shumë. Janë të buta pambuk dhe nuk marrin fare vaj. Vazhdojmë me përgatitjen. Në një enë do të hedh një gotë ujë, një lugë kafe sheqer dhe 7 gram maja bire. Do t'i përziej mirë të treja bashkë dhe më pas do t'i lej për 15 minuta të pushojë në mënyrë që të aktivizohet maja. Pas 15 minutash, maja është aktivizuar, siç edhe shihet në video, dhe do të vazhdojmë me përgatitjen e brumit. Do ta hedhim në një tas masën, më pas do të hedhim gjysmë gote qumosh të ngrohtë. Do të hedhim një vezë dhe gjysmë gote kos. Do të përziej mirë të gjithë përbërësit. Dhe më pas do të hedhim mielin. Miell kam hedhur rreth 5 gota, 650 deri në 700 gram. Do ta hedhim gradualisht duke e trazuar. Do të kemi parasysh që sa më mirë punohet brumi, aq më të mira dalin petullat. Hedhim kripën, një lugë çaji krip. Vazhdojmë e punojmë brumin me duar. Brumi duhet të jetë një brum i butë, që dhe duket në video. Pasi e kemi punuar mirë brumin, do ta lejmë të pushojë për rreth 1 deri në 2 orë, derisa masa të jetë dyfishuar. Në një tigan kam hedhur vaj për skuqje. Petullat do t'i skuqim në temperaturë mesatare. Nëse brumi ju ngjit në përduar, mund të lyeni duart me pak vaj, në mënyrë që mos t'u ngjisë.
Petullat tashmë janë gati për të konsumuar, siç edhe duket në video, kanë dalë të buta dhe nuk kanë pirë fare vaj. Nëse i provoni, ju bëf të mirë, dhe nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit.